Opozita i tregoi mbrëm botës se kryeministri shqiptar që her vishet me atlete për modern dhe her tjera me qitjane për oriental, votoi mbrëm, votoi dje në 4 minuta në rekordin më të turpshëm botëror buxhetin. Dhe kjo, sepse ai nuk pranon të lejoj në përputhje me kushtetutën krimin e komisioneve hetimore parlamentare për vete, familjen, soj sorolopin e tij dhe ministrat e zyrtarët e tij. Opozita i tregoi botës të vërtetën se Shqipëria de facto nuk është më një demokraci, sepse Edi Rama kërkon të caktoj opozitës përfaqësues të saj, sepse Edi Rama e blindoj një lloj sikur një narkodiktator në romanet e Markesit, parlamentin për çfarë që opozita të mos kërkoj të drejtat e saj. Të drejtat kushtetuese që kërkojnë deputet të opozitës të parlament nuk janë të drejta personale të tyre, janë të drejta të 600.000 votuesve që kanë votuar kundër qeverisë Edi Ramës. Një fitore e madhe për opozitën, kjo jehon botërore e aksionit saj pak thim, e cila i çori masken Edi Ramës dhe hap pas hapi do vijoj në këtë betejë pak thim deri në çmontimin e diktaturës në Shqipëri, deri në shpëtimin e Shqipërisë. Betejë pak thim mbi 40 deputetëve të opozitës në parlament është një lëvizje simbolike që ka se qëllim madhor të paraqes botës të vërtetë diktaturës bandave në Shqipëri, por njëkohësisht ka një qëllim të dytë madhor të zgjoj luanët që janë në zemrat dhe shpirtat e çdo shqiptari, mbasi zgjimi i luanit të fjetur është fitoria përfundimtare dhe përmbysja përfundimtare, fitoria përfundimtare e demokracisë dhe përmbysja e diktaturës në Shqipëri. Ndaj dhe me këtë rast, duke shprehur vlerësimin tim më të madh për betejën pa kthim në parlament deputetëve të opozitës, ftoj çdo demokratë dhe demokrat, çdo qytetar dhe qytetar, kudo që ndodhet, në Shqipëri, në emigracion, në diasporë, t'i bashkohet kësaj beteje për shpëtimin e Shqipërisë.